إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله لما دور فلندروم وتم برتين ديم ذا فالي كركويم Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush posa Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Të ndërua vëllezër besimtar, në gjumat e kaluara kemi përmendur disa udhëzime të rëndësishme fetare rreth një adhurimi të rëndësishëm nga adhurimet që Zoti xhallahu ala i kërkojnë nga ne që ne t'i kryjmë ato adhurime dhe ati t'ja kushtojmë. Namazi është nga adhurimet më madhështore dhe më kryesore dhe më të rëndësishme që një besimtar i kryen në raport me Zotin e ti. Atje kemi përmenë se kjo namaz nuk është thjesht levizje të caktuar mekanike, rutine që e bën robi. Nuk janë thjesht fjalë që i thotë në gjuhë të huaj të nuk i kupton. Por namazi është një adhurim me shpirt, i cili besimtarit i jep jetë, i jep gjallëri, i jep vullnet. E mëson si me qenë i disiplinuar në çështjet e tjera të jetës së tij. Dhe shumë begati e mirësi tjera që ja sjell namazi besimtarit. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur vin të koha namazit, i thonë të muezinit e ti Bilalit, radiallahu anhu, i thonë të erihna biha ja Bilal. O Bilal, thërre e zanin e që të qetsohemi, e të pushojmë, e të ndihemi mirë. Gjithashtu thonë të Muhammedi sallallahu sallam, o gjuilet kurre të ajni fissalah. Në namaz, më është bërë knasia shpirtit temë dhe freskia zemrës time. Kështu e pretën të namazin Muhammedi sallallahu alaihi sallam. Mi për kjo përjetim nuk ishte i veçantë vetëm për te, por të gjitha ta që i respektuan regullat dhe i ndjekën uzimit e duhura, përjetuan nga kjo knasi që pretën Muhammedi sallallahu alaihi sallam. Andaj kemi thënë se besimtar duhet mu pregadit për namaz, por edhe kur të hynë namaz, të hynë duke ditë ku po hynë, para kujt po dal dhe me çfarë fjalë po i drejtohet krijuesit të tij. Atje kemi fol për duan hyrëse. Kur fillon me të namazin, çfarë thot në këtë lutje hapse të namazit që me të nis namazin e tij. Subhanakallahumma e kështu me radhë. E pastaj thot a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Është një lutje tetë shkurtër, por shumë e rëndësishme, ku besimtari para Allahut mëdhenuar kërkon mbrojtje, kërkon ndim që Allah me ndihmu kundër një armiku të përbetum i cili nuk kursen mjet as metod me devju dhe me dëmtu njeriun, shejtani mallkuar. Dhe çdo kush që e njeh rrugën e shejtanit mallkuar, prandaj kur thot besimtari a'udhu billahi minash shejtanir rajim, nuk është thjesht, si kur që e përmenda, një lutje në gjuhë të huaj që nuk e kupton, por është një deklarat, është një konfirmim plot kuptime, plot pika, që ai po e konfirmon para Zotit të ti, kur është i kthyer kah kibla
me ftyrë kah kibla, me trup kah kibla, e me zemër kah Zoti i ti. A'udhu billahi minë shëjtani rajim, që e themi zakonisht dhe shpesht, dhe duhet me e thonë, kur e thotë besimtare, a i konfirmën për Allahut, sa o Zotë, a i që është armiku jëtë, a i që është i dalën rrugës tënde, a i nuk është i mirë, prandaj ju në kërkojnë mbrojtje nga shere që ka mundësi me marë për ti. Njëriu që është kundërshtar i Zotit, njëriu që e luftën mirësinë e Zotit, njëriu i cili luftën pejgambert e Zotit, mësus të njërzimit, duhet me kërku mbrojtje tek Allahu Gjellewala nga shere i ti. Nga se nuk është i mirej. E po namaz ne këto, ja deklarojmë Allahu Gjellewala dhe ja konfirmojmë se ne e kemi kuptu mirë kush është miku jonë dhe kush është armiku jonë. Kjo është bagi me rëndësi. E rëndësisht më shumë me e ditë, kënë duhet me e dashtë, e kënë nuk duhet me e dashtë. O shumë rëndësi me ditë, rrugën e kuj duhet me njekë, e nga rrugën e kuj duhet me ikë. Shumë rëndësi kjo punë. O shumë rëndësi me ditë, kush është shembulltyra jonë, që na duhet me u mundu me konë si ajë. E kush nuk është shembulltyra jonë, që na nuk duhet me konë korë si ajë. E po ke këtë me rëndësi. Pra në gjitha këto dhe shumë tjera i përshrin fjala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Prandaj kur thot besimtari kërkon mbrojtje, ndihmë. A ka kuptim që besimtari në namaz të thot a'udhu billahi minash shaitanir rajim, me kërkon mbrojtjen e Allahut, me lut Zotin e Madh që Zoti Gjella Gjelalu me erujt dhe me mbrojt nga shejtani i mallkum, e pasaj si t'jep selam, o për të vazhdo në rrugës e shejtonit mallkum, a është në gjikshmi këpun, pa të shimë se jo apta. Andaj kur thua e u dhu billahimin e shejton rajim, e para është se ti, po e pranën për Allahu Gjellewala, se kjo është armiku jem, po e një azot, po e di ka në këm armik, shejtoni, është armiku jem, mirë po krasoj, ti edhe Allah për ja besën me e udhë billahimin e shëjton në rajim, se une pasi që po e di se kjo është armiku jam, unë nuk kam me njek rrugën e ti, unë nuk kam me shku hapave të ti, unë nuk kam me ndjek mësimet e ti, ndoshta e kam shtire zatë dhe pa dushim se shtire kam, nuk e kam letë, për këtë arsujet të kam ty dhe e kërkojmë brojqën tënde. Por gjithashtu fjale e udhë billahimin e shëjton në rajim, në vetën e saj, përmban edhe një pendimi, keqardhje, për gjitha ato kohra, për gjitha ato momente, për gjitha ato vepra, që i kemi bërë para namazit, dhe i kemi kaluar para namazit, në rrugën e këti armikut përbetum. Prandaj kur thush, o Zot, kërkoj mbrojtjen tënde, që të mëruar të më mbrosh nga armiku, kja nën kupton vetë vetiu, se kur unë nuk kam qeni ndarë për ti, kur e kam djek rrugën e ti, kam gabu më falë, Zot. Edhe këtë e përmban, e udhë billahimin e shëjton në gjimë. E udhë billahimin e shëjton në gjimë, e përmban gjithashtu, se unë jam i dabët, unë e gabaj, unë e rëshqas, prandaj, unë e kërkaj, nga si jam i bindur, se i vetëmi që kam mundësi, me më mbrojt nga kë armik, dhe nga të gjithë armisht e tjerë, jetë i Zot i gjithësisë. E ti, Zotë i gjithësisë. Një dit, një hoqë, kishtë në zanës rëdhë veti, dhe dhe të mja u shpjegu, e u dhe billahimin e shëjtanë në rajim, dhe të kemi ja mësu në zanësve, këtë që përflasë më në hudbe. Dhe, dhe ishtë të mja u sirë një shamë, me kuptu të taman, qësh i bjen, kur thush, o Zotë, më rruj për shëjtanë, qësh i bjen këpun? Kështu tha, nëse të e duke shkuar rrugës dhe atje është një bari që runë dele dhe bari u përmiruj delet i ka 2-3 qenë aty qeni që i ndihman bari u të miruj delet por ata qenë që përrujnë atë kope delesh të rëzik shumë nuk pëllën kërkën me kalu aty pranë për rëzikojnë për i vërsulen dhe njështë për e kam problem me kalu ajse rrugë
e kanë do mos do me kalu. Tha, qysh kështë me kalu ju? Dikush ta kësha me ngaj shpejt, dikush ta i bini rrugët tjetër, dikush fillun në zonësit me dhonë lej-lej përgjigje. Hoxha po i në dëgjan. E në fund, kur i dhan i shtarën përgjigje, qëfar u tha hoxha? Tha, unë e kam një përgjigje matë sigurt, matë shkurt, edhe matë mirë se krejt që ka thatë ju. Cila është e përgjigje e hoxhës? Tha, pse mu lodh me shku rrugicave, e prunave, e maleve, e kodrave, me rreziku, pse gjitha këtu? Njafton, tha, mi thonë bariut, maje qenin dit ka përsej, kaq? Maje dit ka lej, tani lëshu! Edhe këtë qen, në kuptim negativ, shejtan, në kush e ka ndorë? Allahu xhallahu ala, apo, a e ka lëshu Allahu në dunja për arsujet e vetë, a e ka lëshu? Po neve në vinë me kalu në dunja, pa në ka fshu kë armik. Neve kështë në duhet. E po s'ken neve neve me shku pronave, e as kërshave, e as mu sakatu e mullu dhe me rëziku. Mi aftën themi, e u dhu billahi min e shejtoh në rëgjim. O zatë, ti me mbroj, ti e lidh kur dan, ti maje, e unë kalu i sigurët. Kaq? Ama kër i thush maje, apo, duhet mi thonë me zemër maje. Me zemër, jo me gjuhë. Jam i bindur se ti o Zot e mon, edhe maje se unë e kom bën jetë, mos me shku rrugës ti, po kjo më kafshan, maje ti se unë e putu mira u dhe stona. E u dhe billahi min e shejtan rëgjim. Me gjitha këto kuptime, kër besimtari hinë namaz, e me gjitha këto konfirmime, e që përmbajnë vetën e saj edhe pastaj pranimet saktuara, e pendim, pa dyshim se jep një orientim bagi të rëndësishëm namaz dhe ti, jep në kahje të rëndësishme udhës ka dëna i me shku, nga se nuk e ngënë shejtanin e mallkuar. Allah në ruajt nga shirë i shejtanit edhe i krejt shejtanve tjerë që e ndjekin shejtanin. Allah në ruajt nga rruga e keqe, nga rruga e ligë, dhe lusë më allan që të në mbron nga gjdo rëzik që në rëzikon këtë dunja edhe në botën tjetër. Kërkon i mbrojtje dhe falet e ka Allah nga se Allah është fales dhe është mbrojtje më i mirë. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين تندر وزر دوك باس باراسوش سصابت نيرو يفورت مزوتن sa bët njëriu i pamposhtur me Zotin Gjellewala kur të lidhet. Sa bët besimtari i fortifikuar mrena kështile së sigurët me Zotin Gjellewala, duke pas parasysh tërë këtë, shejtani e ka veç një dërth, veç një galje. Mas kësaj, këti ka të leta, qysh me të këput pëj Zotin? Qysh me të lërgu pëj qëtujt? Apo? Nëse të lërgëm pëj këtujt, këti letë është pas të jepëtën. Sikur sa ata të sëtë të ndrullëzër, që nuk i adojnë fmive të një veni të mirën, nuk i adojnë rinisë një vendit të mirën. Ata veç një gale kanë. Qysh me nëzirë që të mi për familjes, apo? Qysh me mësu mës me ngu babën edhe nonën. Qysh me mësu mës me ngu diturin, mos me ngu më të vjetrin. E, kur arrin me shkëput nga ata që jemësojnë, letë pas ta mjëllon qëfar dëmsime. Letë është. Ama problem është me devju një fmi, problem është me qërjentu një rini, e cila është e fortifikuar mrena mureve të familjes, mrena mureve të shkollës, mrena mureve gjamis. Problem është. Problem është. Përndaj shejtani e din se veç i duhet me e largu pi Allahut, pas ta i letë e ka me shetit, e bën kështu, e bën ashtu, nuk ka mërë një që ka e bën, më rëndësi është më u këput prej Zotit Gjellewala. Përndaj neve na duhet që të mbetimi të lidur me Allahun Gjellewala vazhdimisht. Mos me leju që asë një fije këti lejtari, mos me këput me sopatën e mëkatimit. Qëfar do gjunahi që është? Nga se gjdo gjunah është një sopat që godet në lejtarin që jemi të lidur me te me Zotin Tebareke ve Teala. Nga se Allahu tha,
wa'tasimu bihablillah, kapuni fuqishëm për litarin e Allahut. Feja e Zotit xhallahu ala. Jemi të sigurt kur jemi të kapëm për Zotin. Jemi të fort kur jemi të kapëm për Zotin. Jemi në rregull kur jemi të kapur për Zotin xhallahu ala. Nëse arrim në kaput pe Zoti, apo pastaj kaputemi pe çdo gjëje. Pastaj shkputemi pe çdo gjëje. Prandaj thuj me zemër e'udhu billahi minash shaitanir rajim. Me dëshirë që të mbetesh i lidhur me Allahun xhallahu ala, duke ja konfirmuar se unë po du me qenë i lidhur me ty, mos leja Zot mu shkput kur pe teje. E namazi është vendi më i mirë. Namazi është rasti më i mirë kur ne Allahut ja konfirmojmë dëshirën dhe nevojën të pakompenzueshme dhe të pa alternativë që e kemi të mbetemi të lidhur me Allahun xhallahu ala. Çfarë do veprimi qoftë, të ruhemi nga se punët e shejtanit janë ato që nxisin përçarje. Punët e shejtanit janë ato që nxisin shturje e probleme, e qërodina, e rrmuja të ndryshme në mesin e njerëzve. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të ndërruar dhe vëzër, ishte një ditë duke najt dhe një njeri nga nervoza, nga mlefi, u sarakoq dhe bënd të veprime me të vërtit të pahishme, rrezik kur njeri e kap shejtani. Çfarë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Tha, unë e di, tha një fjalë, nëse ky njeri kish me e thonë, kish me u qetsu. Nëse e thot kish me u qetsu, aja fjallë është audhu billahi minë shëjtonë në rëgjim. Me kërku mbrojt e ka lojë gjallë uala. Dhe me thonë, tensionimin e raporteve, edhe në familje, edhe në shoqëri, edhe në fshinësi, ku dhe qoftë, tensionimin, nëzemin e gjakrave, që qojnë konflikt, e ndarje, e në vrasje, dine se këtë zjarëm e ndezë shëjtoni, ta fikim duke u lidhë me lojë gjallë uala, ta fikim duke kërku mbrojtjen dhe ndihmin e ti. Allahu na mbrojt na ruajt. Allahu xhallahu ala na dhash gjithmonë gjaftësi, mendjepresi, maturi, urësi. Na ruajt Allahu xhallahu ala nga çdo veprim që e nxit shejtani e që pastaj mund të bim pishmoni, po jo gjithmonë pishmanlloku e përmirëson gjendjen. Jo gjithmonë pishmanlloku ka mundësi me e riparu gabimin, nga se ka disa gabime janë të pariparueshme. Vrasja është gabim i pariparueshëm. Kur vrahet njëri nuk ngjallet më. Njërit mund më arë keq, edhe kjo duhet me ndodhë, duhet më pajtu familet, një pa e gjak që ka shkuaj së këthejat mua, thënë. Pra i para se me ndodhë, duhet një më mendu mirë, kush për të nëzit me bëkët, kush për të shtim me bëkët, e kur edhin kush për të nëzit, se armiku për të nëzit, nuk është e menë që njëri u me ngu armikun e ti, po duhet një këthi mikut, Allahu Gjallahu Ala, e mitësia lidhet namaz, dhe mbrojta nga armitësia bëhet namaz, dhe kështu bëhet namazi cilësor, kualitativ, dhe me këtë përulje, e ngritim vlerën e namazit tonë tek Allahu xhalla xhelaluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.